Dea Mishel ishte banorja e pare e cila u eliminua mbrëmjen e sotme, pasaj e eliminuara e radhës ishte Efi duke bërë që përballja për çmimin e madh tjetë mes Luizit dhe Kristit. Por si e komentuan vajzat këtë përballje? Na vjen pak inat, ishin vajzat e forta shprej të Dea. Teksa Efi thot, ato që doja i mora nga ky Big Brother.